Ish kryebashkiaku i Himarës Vasil Bollano akuzon kreun aktual të bashkisë Jorgo Goro se ka rinisur procesin e regjistrimit të tokave, ku aktualisht po procedohet me parcelën 1481, që i korespondon dhërmiut vetëm për njerëzit pranë partisë së tij. Sipas Bollanos, ky proces nisi që në vitin 2009, por u ndërprer pas fitores së bashkisë nga socialistët. Kjo ndërmarrje që është ngritur në pjesën jugore të dhërmiut është vetëm për të kënaqur rryshfetet ndaj një pjese të elektoratit, duke menduar se kryetari bashkisë do të mbështetet për të rifituar zgjedhjet. Sigurisht, një nga arsyet është dhe kjo, ku njerëzit nuk janë informuar ndodhen jashtë. Mbi transparencë, cili është komisioni që funksionon, cilat janë vendimet e Këshillit Bashkiak për realizimin e këtyre proceseve. Lidhur me akuzat ndaj kandidatit të PPD-njës për Himarën, Fredi Beleri, Bollano thotë se janë spekulime për dëmtimin e imazhit të tij në prag fushate. Ka kaluar në një proces gjyqësor në një shtet të Bashkimit Evropian siç është Greqia, ka dalë pa fajshëm dhe mbi këtë bazë në shtetin shqiptar nuk rëndon asnjë akuzë për të. Besoj se me vetit dhe me mënyrën se si ka punuar, po dhe me proceset të cilat janë mbyllur në mënyrë mjaft të qartë, është më së drejtë nga ana e Partisë Drejtave të Njeriut dhe organizatës Omonia që kandidon zotin Beleri për Bashkinë e Himarës. Ndryshe nga njësitë e tjera vendore, Himara pritet të dalë në zgjedhjet e 21 qershorit me 4 kandidatë. Tre emra janë të zyrtarizuar: Jorgo Goro i PS-s, Fredi Beleri i PPD-njës, Vladimir Kumi, kreu aktual i komunës Lukov që del si kandidat i pavarur, dhe nga PD pritet të zyrtarizohet kandidatura.